ndërtimi i rrugës në lagje me numër 15 të Durrësit prek edhe disa banesa të pronarve. Janë 15 banesa që pritet të shemben si pasojë ndërtimit të rrugës këtu. Pronarët e tyre janë në pritje të dëmshpërblimit nga ana e shtetit për pronat që disponojnë. Por një gjë e tillë nuk është kryer ende, ndërsa banorëve u kërkohet që të largohen nga shtëpitë, pasi ato do të shemben. Për këtë, një përfaqësi e banorëve të kësaj lagje kanë protestuar këtë të mërkur përpara bashkisë së Durrësit. Ata kërkojnë dëmshpërblim për pronat e tyre dhe janë dakord që të dalin menjëherë nga banesat. Banorët u shprehen pro projektit madje për krajin atë, por pa marrë dëmshpërblim, thonë se nuk do të largohen nga shtëpitë pasi nuk kanë se ku të shkojnë. Unë jam dy veta në familje dhe jam invalid. E kam çdo detyrim. Me shtetin i kam paguar dhe jam në rregull në gjitha drejtimet. Pres që të më japi lekë dhe shtëpi që të mos mbetem rrugëve, bile edhe lekët mi vësillin me postë. Nuk kam ku vim me vërdalë. Më jepni lekët, shtëpinë dhe unë dalë që ditën e dytë nga shtëpia. Me gjithse që nga viti 2016 që me shber shpronësimi, unë kam ndërtuar dhe kam edhur lekë të tjera. Atja, nuk po vjen një komision, me shtenë që do të vijë një komision për shpronësimin. S'po vjen, absolutisht asnjë. E kam me tapi të rregullt, me tokë, me shtëpi. Tashi, unë kërkoj shtëpi. Ja kam dërguar 4 kërkesa, ja kam bërë dhe s'kam marrë përgjina gjena koma. 2 herë kërkesat janë dërguar dhe asnjë herë nuk më ka erdhë një përgjigje. Një është bërë që kur ka erdhë më 23-shin e para dhe të dytën e kam bërë më në shkurt pra bjende kur në erdhë kërkesa e dytë. Me shkrim dhe më ka erdhur përgjigje që ka vajtur. Një përgjigje për kërkesën tonë nuk ka. Dhe unë këte kam në rend në heshtje se e di që funksionon shteti dhe do na japin përgjigje. Për këte, tashi unë jam te për dakord se jemi pro prishjeve dhe ndërtimit të shtetit, po ama të më japi lekët se unë jam me borç. Të më japi lekën dhe shtëpinë. Shtëpinë time e kam 131 metro, ju kam kërkuar në kërkesë dhe ju kam thënë që në qoftë se shtëpia është me vogël, qoftë edhe 100 metro, atëhere pjesën tjetër vlerësojni, kthemani me lekë, hithni lekët, hajde në prishni shtëpinë. Neve problemin e kemi që na kanë erdhur një kërkesë për prishjen e banesës. Dhe ne nuk dalim dot nga shtëpia pa na shpronësuar. Kjo kërkesë ka erdhur dje, data 16. Edhe për 6 ditë, në datën 22, na kanë thënë për të dalë. Neve dalim dot pa na shpronësuar ata, se ne s'kemi lekë, ku t'ikim as me qira, as me gjë. Ati e thuhet se do bëhet, ne jemi dakord për atë fond zhvillimi që është që do bëhet rrugë, do bëhet, jemi dakord. Më shpronësoj dhe dalun, që nesër, pas nesër, më vi shpronësimi dhe duhet dalë. Pa shpronësim, s'ka kaluar shpronësimi akoma. Janë gati 15 familje, të njëjtin problem, po. Neve nuk jemi kundra zhvillimit të qytetit. Aq më mirë që bashkia po bën diçka të bukur, sepse në të mirë të komunitetit tonë. Por ama vetëm duam të drejtën tonë. Të paktën të na japin ato që ne na takon. Jemi me letra, me taksa, me drita, me ujë, me çfarë nuk i kemi paguar shtetit, i kemi ndajtur një me një. Për faktin që ne kemi qenë të rregull. Edhe shteti ta marri parasysh, bashkia, kush, cili institucion e ka për të na dëmë shpërblyer, na dëshpërbloj. Lagja me numër 15 të Durrës është pjesë e një projekti ndërtimesh që ka nisur, por që po përballet me problemin e shpronësimeve.